Banorët e fshatit Gomsiqe re në njësinë administrative të Velipojës kërkojnë që Bashkia Shkodër të rishikojë projektin I cili po kryhet për përmirësimin e infrastrukturës, ku janë të përfshira dhe kanalizimi ujrave të bardha me tuba të brinjzuar dhe të mbino. Sipas banorëve, tubat e kanalizimeve që shërbejnë për shkarkimin e ujrave nuk janë në standardet e duhura. E gjithë rruga në Gomsiqe do të mbushet nga uji si shkak I prurjeve nga përrend malor, në rast se nuk rishikohet projekti, theksojnë banorët. A kanë kanol si që a kanë pak ma I gjonë si kë, shu që banorët e kanë pastruar vetë kura bloku. Tash me këto qype që kanë vunë, të si zoti as me e pastru, as ku me dhe ku fryhet pëjetje, fryhet ka kanë me pastru banorët. Kura kanë kanol I hopë në kanë pastru vetë pakten, janë hyjë njëzë me pastru, dikush të shpia vetë, dikush të obori vetë, po të shkam I shku, e fryhet atje, e më dëndon nuj. Nëse janë zetës me gëllu as me smun, gjadimit, As me makina, as I gjo, me morë qisën, me lo makinën të oqë, me morë qisën, me dalë të makina. Ku të shkakohet e punë? Do të merën mosë për jetje, si e ka vojë zëtë një që ka I biznes vetë në ty, që kam bërë gati thost e rëndës, për me bërë gati përgatitjen për dimen. Normal që përmytër, përmytër dhe I në gjuhë, edhe ma tepër. Edhe ma gjona edhe dhe tjetë ma nëllë, ati dhe tjetë ma poshtë këtu ma nëllë. Do të kulloj ujë që blokët dhe shfalte më, të është në për vjetë u mitë mërenë, edhe me kështë tuba, pra do të ketë bazament e, se e tubi a hu mërenë. Me këtë projekt, unë jam dakord, po nuk jam dakord kështu si e du bo. Se gjithë ujnat e kodrës, mi fjallë, prejke mali atje, vinë e plasin I to. Edhe nuk I përbalën. Ka kënë kanoli këtu, edhe ajë si ka përbalu, si ka kënë I hapun, mi fjallë, e karë në ka delu ujtë në asfalt. Në asfalt. Paktën të bojnë mirë ose të gjeni rrugë zgjidhe, edhe të hapin linjat, të hapin pika tjera me shkarku ujtë anej. Në Gomsiqe të re, Bashkia Shkodrës prej gati një muaj ka nisur projektin, ndërtim trotuari dhe sistemim kanali. Ky investim mundësohet nga të ardhurat e Bashkisë Shkodër në një zonë mjaft të frekuentuar edhe për shkak të turizmit, siç është plazhi I Velipojës.